Drejtoria rajonale e bujqësisë nëpërmjet një shkrese zyrtare drejtuar kryetarit të Bashkisë së Korçës Sotiraq Filo, i kërkon marrjen e masave urgjente për mbylljen apo përmirësimin e kushteve të tregtimit të kafshëve të gjalla që është në afërsi të Tiranit. Gjendja aktuale është jashtë çdo standardi që parashikon ligji i shërbimit veterinar, citohet në shkresë, dhe është kërkuar që para 2 viteve mbyllja e tij dhe ngritja një tregu të ri. Dihet nga gjithë që tregu është në kushte jo të mira. Veterinare është i parethuar, ka problemet shumëta. Para prakisë është bërë takim me kryetarin e Bashkisë së Korçës dhe zyrtarisht është dërguar një shkresë për të mbyllur tregun dhe për të parë mundësinë e krijimit të një tregu të ri. Kjo do ndihmoj shumë për shërbim veterinar, që të kontrollohet më mirë kafshët që vijnë nga territore të ndryshme, si brenda rrethit dhe jashtë rrethit, duke vendosur dhe një mjek veterinar privat, që do kontrolloj kafshët që vinë brenda territorit, do sistemojnë dhe mjetet e transportit, që është problemi madh për mjetet e transportit, sepse të gjithë aty i shesin bashkë me mjetet, është një rrëmuj e madhe, që kemi besim që shumë shpet këtë treg do marë parametrat e dura. Ne kemi biseduar, tratativat janë që tregu të mbyllet sa më shpet, që kohet mundësia e krimit tregu të ri. Të interesuar pra Bashkisë së Korçës lidhur me këtë shqetësim, mësojmë se ende nuk ka një projekt për tregun e ri, i cili nuk do të jetë më në Tiranë pasi është konsideruar edhe nga bashkia si zonë e papërshtatshme. Deri në krijimin e një tregu të ri nuk dihet nëse do të vazhdojë të funksionojë tregu aktual, gjendja e të cilit sipas specialistëve të veterinarisë po degradohet gjithmonë më tepër, pavarësisht se është halka kryesore në zinxhirin ushqimor.